ka drejtësi në Maqedoni për shqiptarët. Tham që zemra të mu gjegën, që para syve ma ka morë, para syve ma ka mit, edhe plus mu burrin po ma burgos. Po çfarë shteti është ky? Çfarë shteti? Çfarë drejtësie ka në Maqedoni? Edhe unë jam Almiri, edhe unë jam Almiri, nëse s'mund na mbroni, vdisni mbas miri. Edhe unë jam Almiri, edhe unë jam Almiri, nëse s'mund na mbroni, na mbytni mbas miri. Almiri na vratë neve na mbytë. Qofshi të mallkuar, o ju që më shit, o bani i lig, o ti idiot, unë e ti të shifim para madhit Zot. Nëse doni gjakun tonë, ne kina plot, shumë të lirë e gjeni, gjithkundi nëpër botë. Ne s'kemi mbrojtës tjetër, vetëm madhit Zot. Shihni o ju tradhtar, ne në tjetër botë. Faleminderit prindët se të këto na shitën. Ditën që këtyre votën vaqit. E i thuhet drejtësi asaj që të kanë shtremët. Ju lutem mos ma shtroni, mua me këtë emër. Unë jam zëri i Tetovës, i Shkupit i Kumanovës, zëri i Dibrës, Strugës e Kërçovës. Ne nuk bëjmë dhunë, dhunën s'e kemi zakon, vetëm një lon juve që për shtati vëshkon. Na fal o vëlla, ne jemi shumë të vegjël. Allahu ta bëft në xhenet ti botën ketë.